Oj shkreti ti, oj shkreti ti, që vdiqe me shpif një hisë, je aty do me thënë i gatshëm për çdo gjë. Po u ndru me një farë Kur ja dhe dorën, kur ja dhe dorën. Po i ndru Mos mirënjohës ti. Juela, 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 Juela. Po pse ka qenë një mo? Juela, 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 zemra ime Justi faleminderit për emrin, të du shumë motra ime. Ti nuk do një afësh më emrin të veten, emrin Kita. Po lemër, po lemër që ka. Lëre moj mos u merr. Nuk merrem dot me këto lloj debate. Të përzin që të kështu. Po debate të thekta, po të thekta. Ti po mor lëne, lëne mor. Risotto të me roza. Lëne mor, po mor të me roza. Hajde, hajde çikiem. De bej, çika jam e pink, më e bukur në botë. Aty s'ta kanë ty notë, s'ta kanë atë në shpe. Aty si desin kur të shohin ty, hajde. Sidomos kur të shohin me mu këtë Po, është e mrekullueshme. Me ty, me ty kjo s'ka nevojë për ty, ta garantoj, për ty s'ka nevojë fare, ta garantoj. Ti ke shumë nevojë për Selin, Selin për ty s'ka nevojë fare. Po, është e mrekullueshme, është shumë. Po, është e mrekullueshme. Vazhdo. Ule kokën prapa, aman puthu Selin, të lutem, për çfarë po Selin, të ndihem i rëndësishëm. Apo një është mirë, apo një është mirë, që e puthën është ti Ti ndihesh mirë kur shti me kajt vajza. E puthën është ti Ti ndihesh mirë. Ti ndihesh mirë. Ti ndihesh mirë, loja e ndyrë, loja e ndyrë, ndihesh mirë. Ndihesh mirë, sikur Selin që Ti paktën kjo nuk është për interes. Për shembull, a kjo për çfarë të jepi puthje ti bab ban si zagar. Kurse kjo atë luj tamam perfekt. A kupton? Kjo të jeni në aty, a kupton? Hikmeti, hikmeti. Ti.